Сабрігайзулаху! Масу лайня фіаль, кишпір дон мем дал, лям ту мірн там бай, сат єм джал. Сабрі, спокур ця темі, хто за туне ми там ліна доскасим баш. Сабрі фізулаху! Андесто! Сабріано, мір серде. Gjena ime. Ashtë mërkullio, shumë bukur që kemi sonë të këtu. Bo, unë jam shumë, si me thënë, jam mirë një asë që kur thira sot, që po flasë drejtë, thash na imë, ama mundëson, apo merë në emision sot me ardhë, a thash që, edhe, na imi si njeri i tjilë që është, njeri gjithmonë për të shpëndarë busheshe edhe fjallë mira dhije për tjerët edhe për të mos e minimizuar punën e asë kujt, na imi tha po, Sabriano që po thu, tha me dëshirën matë madhe. I thash po du me artë që kam një kongë tre dhe me promovu. Në realitet, Sabriano, unë po dhe gjoja kongën, para 2-3 ditve, edhe du me të fani diqka, të privilegjuarit jemi ne, se është mrekulli, jo fjallë goje, kjo opinion, deri sa të do aqë shumë, të ndjek ku do që shkon me koncertet tua, është shumë i vedishëm, edhe ne jemi të vedishëm që, e kam dëgju një thënje të bukur dikur, nojherë jemi pran legendave, rrimë legendat, pim kafe me legendat, pa vedishëm se vërtet janë legendat. Po po, është bukur që dali me pim kafe qdo dit me legende në këngë Sabri Fizulau, shumë falim deri që je sonë të menese, do të flasim me një artist, me një gjuhtar, me një aktor, me një këngëtar. Cilës janë ise ma parë? Ma parë kam qenë student i gjuhës dhe letërsisë Shqipe në fakultetin filozofik, ishë filozofik të Prishtinës, dhe në vitin e 4, kër isha student, u hapë dega e aktrimit në shkollën e lartë pedagogjike në Prishtinë, dhe vlajim, djesë pasur është diuk, ishte të shirë që të bëheshe aktor, se thoshte që nuk kam fort prirjet që të bëhem mësues i gjuhës dhe i letërsisë Shqipe. Edhe, se isha student, koza i mirë, po, se s'kisha qare pa mësuar. Dhe pas ta e registrova aktrimin, e mbarova dhe aktrimin, dhe me njerë në vitin 69, u punsova si aktor i ish teatrit krajnor, tani komtar të Prishtinës, dhe që edhe si këmtar në vitin 1967, për herë të parë, incizova këngën e parë time, që titullohej Tash Jo. Tash Jo. Shumë ditë ka hanë kaluhe, që kur duhe me thana, se unë shumë të duhe, dashunia ime. Edhe, nga jo ditë, tekstin asaj këngë në Shqiprime, pa të bërë sepse kjo këngë këndoj adesso no, në këngën italiane, në gjuhën italiane, e ka pas bërë poeti, adhëtari dhe njeri ju i madhë që pas... Kjo është këngë e bërë. Kjo është? Kjo është këngë. Kjo është këngë. Fjallë ma ta për të gjeri ju, diçka për të zbulu le, që prej të jem më shefi, dashunia ime. Por të shjo, në pranita me shumë friko kam, fjallë një s'më dali prisi me me, sa friko kam, kur gja nuk tham. Jo, tekstet e asë një kënge nuk e kam arruar asë një herë, për arsye se kanë qenë tekstet që kanë shkruar njerës të mdhenjë. Këte tekste kanë shkruar, thash, dhe intelektuali dhe kompozitori dhe orkestrusi dhe kitaristi dhe këngëtari dhe adhëtari, aj që s'des asë një herë, në historinë e popullit shqiptarë, zotri Jusuf Gërvala. E ka shqipruhe. Shqiprimin e. Une ka e drejta i kam një 30 tekste të Jusuf Gërvalës,
që i ka shkruar për këngët e minja atëherë në atë kohë. 30 tekste të të Po, minimum 30 i kam, po. Të të madhe të këngës pa, pa. E të shqiptarisë. Me njerë mas kësaj e ka pashkruar një tekst, La vie continue, ishe një këngë që e këndon të një Jean Dassin, një chansonier francez. Vjeta vazhdon, ha? Po, vjeta vazhdon, edhe Jusufi ka qenë njeri që sidomos chansonën italian, franceze e ka njohur dhe e ka dashur dhe ka ditur t'i këndoj më së miri. Dhe fjalët që i ka shkruar janë ato tekste janë sot, si me thënë, kanë domethënje shumë të madhe dhe janë shumë përmbajtësore dhe shumë në katër strofa është një historie të tërë dashurie o dashurie ndaj adheut, ndaj të dashurës, ndaj... Jetës sociale ose... Po, poezi, poezia këngë, po, poezi, ka ditë me bë bukur, edhe kërë kanë Shqipru, asa e bukur. Si Jusufi. Lejohe kjo atëre? Muzika e huj me Shqipru tekstin edhe me kënduën? Po, lejohe në atë kohë në vitin 67, 68, 69, 70. Po, Jusufi me këngën e partë të ti është paraqitur në Radio Prishtinë një vit para meje, me një këngë El Coplero, që ishe në gjuhën spanjole, sepse i ka ra gitarës akustike shumë bukur, i ka pasur thonjet e dorës së djathë shumë të rritur për shkak të telave akustikë që ka luajtur në kitarë. Dhe kjo ka qenë kënga e parë që njëjtë e ka shqipruar a i vetë. Nuk do t'ikvim për kësa i teme, po ke qenë i farloj mësiti kërë një shku me marë Suzanë në Shkupa, a i ka ra kjo si me grabita, me mora, me ika, me... Që so mirë dhe. Naimi manë mendë më shumë se unë. Ne, kur Jusufi, kur e kanë kërkuar për ta burgosur dhe që ka dalur, që ka ikur, nga pushteti e thershëm Sërboslav, unë nuk kam guxuar të them asnjëherë që më ka shkruar tekste, ajo është ditur, por nga frika që mos po më burgosin, mos të bëhem tani që është koha e lirisë dhe është Kosova, ka shtetin e vetë, ka vetësinë e vetë, i kemi institucionit, kemi çdo gjë, kufirin, ushtrinë, policinë, çdo gjë tonë. Atë që kemi dëshëru 3.000 vjetë, thamon. Po, edhe tani është letë, nga kjo distancë kohore të them që atëherë nuk kam guxuar sepse ishte një kohë që fshiheshin gjërat, po pastaj pas vitit 90 kur Shqipëria u demokratizua dhe shkova në festivalin bashkë me Naima Bazën dhe Mihri Ebran për të kënduar në festivalin e këngës në radio televizion, e takuam, kemi qenë së bashkë këtë Zonja Suzana, mësafir në shtëpinë e saj dhe më tha, ju tha, ku je krush ku im, sepse kur ka shkuar Jusufi në vitin 66, ishte muaj i shkurt, për ta marë Suzanën në Draqevo një lagje quhej në Shkup, kemi qenë unë a izbashku, ka qenë acari madhë. Me tren, me vazhe muta. Me tren, nga fush Kosova deri në Shkup, pastaj nga fush Kosova deri në Prishtinë këmë, sepse atëherë kishte autobus vetëm 2-3 herë, do më thënë, Ismail Qemajli e ngriti flamurin në Vlorë, lindi sa vrim vizullarë. Po duha të temë sa jam i moshuar, shumë. 5 dekada, 5 decenje. Unë e thash, epok me vete. Pak është epok. Po, a që themë. Një jetë të tërë në koncerte, e në festivale. Po. Jo veç festivale shqiptare. Ke marë pjesë dhe festivale gjitha ndej. Po, po edhe në festivalet ishë Kosovisë që më bashin atë kohë. Po gjithmonë me kompozitor, orkestues dhe tekstues shqiptar dhe që këndoja vetëm në gjuhën shqipe. Jo, patriotizëm, mburje, po që jam i lumtur që absolutisht kam kënduar në gjuhën time. Këngë bukura, kompozime të bukura. Po, këngët kanë qenë të kompozitorëve tanë të mrekullueshëm. Këngët kanë qenë të kompozitorëve të mëdhej shqiptar të Musapi Perkut, që zdes asnjëherë, të Reshetan Dobravës, Severin Kajtazit, Kris Lekaj, Gjon Gjevelekaj, Tomor Berishtë, se kompozitorëve. A, po mduke të gjithë kompozitorëve, ja u ke këndu ka një herë. Ja u kam kënduar. A u konë kështu, kure kanë vendos me fitu venin e parë, në akorde, bilim sigur të kanë dhonë kongën ty. Po, si me thonë, unë e kam patur fatin që më ka dashur publiku edhe kjo ka qenë ajo, si me thonë, a i falemderimi im, sa të është jeta, sa të është jeta që do t'jetoj, do t'i falemderojmë gjithmonë. Publiku që tu e 50 vite, i ka dashur këngët e mija. Po, unë ju thash, gjuhëtar, artist, aktor, këngëtar, krejt të inkorporu me brenda, i ke pas sigurisht brenda, e kjo si katalizator ka bo që pa fundësisht, dhe tash dojnë shumë, Sabri, ku do që shkon të dojnë?